Mrama miq, këtu është institucioni krimit, ku mrapa. Turizmi në Vlorë dhe në gjithë Shqiprinë, pa e shkatronë ky. Sundimtari këtu, me emrin e Dirama. Ky që Vlorën e kalem pa ujtë pishëm. Ky që Vlorës i vezë zjarin gjdo mes korikun, kur me sezonit turistikë. Që lëshon të tymi kancerogen bi vlonjatët. Ky që nuk ka lënë më plazh publik pa privatizuar. Qofse rriten çadrat aty rriten sepse ky ka privatizuar gjitha. Nuk mund dalin këta. Ky një dhe ai debil i Vlorës 2. E thon keni rritur çmimin e çadrave, keni rritur çmimin e parkimeve, keni çmimin e hoteleve. Lungomari ishte dy korsi në ikje, dy në ardhje. Po ta kanë lënë një në ikje, një në ardhje. Kishte parkime në lungomari si projekt. Po s'ka parkingje. Dhe privati do të rrisë çmimin se të përfitoj. Pastaj është tregu që vendos, nuk vendos as Ermali, as Edvini. Këta që nuk kanë bërë një linjë trami në Vlorë, që njerëzit i ikin nga qendra në plazhet, kthehen, ikin si njerëz. Këta që derdhin ujet e zeza në plazhin e Vlorës. Nuk ka një pikë blu të identifikojë si plazh të pastër një plazh në Vlorë. Dhe përgjithsinë ka këtu. Bashkë me të dredhën atje. Që me ndozët do jau dredhi vlonjatëve. Fajnë e kanë këta, miqë. Edhe kjo spekulantë këtu që del kulm në sezonit dhe thot qëmimet janë stratosferë në Vlorë, dhe o të regojmë ne. Sepse kjo e bënd t'ja qoj njerëzit Turqis. Se kur del kulm njerëzit thot që është shtrejnë, gjithë me ndonë që është shtrejnë. Por jo, nuk është ajtë shtrejnë. Po s'ka kushte. Dhe ne s'ka turizm në Shqipëri. E kanë lënë Vlorën pa drita, nuk dezinfektojnë plazhet, të mbysin mushkonjat. E kanë fajin këta, që bëjnë investitor strategjik korruptuarit, kriminelët, vrasësit, që kanë vrarë iniciativën e lirë. Këta që kanë çuar taksat të stratosferë. Nuk e kanë fajin vlonjatët. Edhe për mua, vlonjatët atë grushtin, du të plasin të gjoksi, po të gjoksi kryeministrit. Të gjokë si qeverisë, që ti bëjnë gropën kësaj qeverie. Nuk e kanë fajnë vlonjatët, asë sarandjotët. Ne du të përfitonim nga plajët, nga Velipoja, në kësa mil 15 milion euro, duke edhe në plajët me qera. Po ne përfitonim edhe 1.5 milion euro, sepse 13 milion, 14 apo 15 milion euro shkojnë gjepat e këtyre, të ramës dhe të kryetareve të bashkisë. Ta e kam bërë plajin të paritëshën për shtresin e varfër. Sepse i varfër nuk ka lekë pagoj 10.000 lekë qadra. Ditë për ditë. Deti është i gjithë e miqtë mi. Nuk është i olta gjatë që si thotë kam zënë deti mos më vjej nga mali. Ta janë të pa shpirt mish. Ta meritojnë gjoksin gropë. Me grushtin e fortë. Të vlonjatëve të gjithë shqiptarëve. Ju faleminderit.